Jemi, si po pret dalësha? Hajde, hajde. Do dalësh te parku mi? Do me topi? Hajde, eci, eci. Ja si ecën, ja, ja me sanë zëti. Në mi kuje, ha, sa majta fjafas, hajde. Ecën, ha. Ecën, ecën. Shpeta, mi shpeta. Pasimi. Ebi prit. Ebi prit. Po prit, voj prit, voj prit. Prit. Ha. Afër jemi, ha, prit. Eko e ka parku. Kushe mbam. Ok, gati, mund të shkosh te parku. Shpejt, ha. Eda, eda. Eda, eda. Eda, eda. Erda, erda! Erda, erda! Gati, gati, erdhëm. Erdhëm te parku. Gati, ta nxjerri tani. Ta nxjerrim topi. Gati! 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 Si! Ua, e bish ku kushtë edhe Flafi! Ajo, e bi do topi. Se e bish misoj me gjithë, Flafi! Unë e cula nga që kam sil, gotën të mërë. E kemi takuar Flafi në? Flafi, po unë të mora për pukun, more, more, more. Ka me parë në televizor. Ore, Flafi! Flafi! Ua, unë përshidhja kështu. Ebi! E, të kove Flafin, të kove që Flafin. Aaaa, të rovë Flafi. Flafi, më shkëjmë që këmua. Pa gjithmonë qenë këtu dhe kjo është shumë i... Po në këto orë, unë dalë gjithmonë nga puna, sa vijen, zjerë direkt Ebin. U takua dhe me Flafin. U takua dhe me Flafin. Okej, Flafi. Okej. Okej, Ebi. Nga dhe Perla. E, po kjo si u fut kjo mes kryvepër, mes parkur, kryvepër. A, ishe njovi, isha gjati, bëj perla, qa bëj, shumë e perla. I bi, ngele me mama, shikoj ti, hame ti, hame ti, hame, Flafi, Flafi. E, ma utove, cilën të marë, cilën të zëte mami, paset. Kuku, e takove një sok, ma, e takove, ma. Ua, takovi për zotin. Ja fotokopje, ja fotokopje, fotokopje. Fotokopje, gjithë e gota ime dhe që asa bukur sa. Shifë si shkoj e puthi e binë moj. Flafi ta morën dhe shtoren. E pesi shkoj e puthi e binë me. Hajde Flafi, shkoj qik te puku. Shkoj te puku, lere mamën. Lere mamën. Sa vjetë, dhe gjysëm. Ose me të mamat. Hajde, Perla, hajde. E bita, edhe mama topi. Hop.